Shi. Njoftoi shefi i ndërtimit të rrethit Mirdicë, nuk e tha kanë me ta shem shpin. Tha po ai zoti me mlu për 3 ditë, tha është për e kom mlu për 24 orë. Se kam pa bo veç qata, më një kom bo mrapa shta. E ke mbulu gjithë shpinë për 24 orë, e ke bo shpejt e shpejt? Me lone, me tjegulla, me ristela, krejt natën. Kur kanë ardhë nesër në shefi urbanistikës, me kryetarin e komitetit Xhelal Bibën, au, i ka thënë, shtë do të me një muaj, ja inxhinieri me të kallëzon. Kështu që Xhel, tha, s'un ja shemin. Po pse? A ke di filmin çatia, i ka mu çatin, tha, ja pagujmë me lek, no? T'ja ke shem për para, po, sot jo. Pra më kishin raportue. Pse po të vendosje çati? Vendosje çati në atë kohë, s'të të preksh. Ishte ligj, ligjet i ka pas. Sot ligjet nuk zbatohen. Ne që të ligjet si Se në atë kohë zbatoheshin ligjet? Ligjet të formës preme. Po në atë kohë çoheshin njerëzit në burgj për arsye politike? Po kush të jo unë i shoshin? Kush i shoj? Unë e të këshim i natë ishte maj zoti aj, e një bashim dishmitare futshim në burg. Më kupto, të jo unë, më kupto, të jo unë. Po a di ti se nesër ndodh një gjo, kanë me del njerëzit më të afrit që ke një mund me të raportuar. Si të thoshte, mirditorët nuk e mbajnë njëni qetrin. Është i vazhdo pyetje tjera. Ato i lamë. Po pse do me ja u nxi mirditorëve kështu more burrë? Po pse m'ja u nxi more? Po janë fakte more. Pra ti beson tek çfarë shkruajti Noli për Mirditën? Çdo gjë. Çdo gjë? Po. Nxjerri, mi thuj e ti tham. A do trima sejmen? Kapardisur kudo ven? Po. Gjumi pa i zënë mos flen, për tre mirditorë bëjmë ven. Të lumtë atij goja në tokët, qoftë beku, lule vorri. Të gjitha janë të vërteta. Të vërteta janë, Po, komplet. Nuk ka ndryshim që i ban. Shi. Që i ka pas të vërteta. Të gjitha. Mirditor të zgjuar, trima. Mos e mbaj njëni tjetrin, po. Nuk e tërhek kurrë. Kurrë. Ka pas në ata si, nuk tha mund se ka pyll. Po, pa derra. Kur ka raportu vllanë e vet, kush është? Kur ka dalë dëshmitar të vllaut vet, çka mi thuaj? Ti ke dalë ndonjëherë dikujt dëshmitar? Interesohet pyet. Po të pyes ty? Jo, mu shem gjetë dëshmitar, me mbroj, po? E ke mbrojt, ë? Po për të mbroj? Për të në qoftë se e kam zanë tu vjedhë, në koshar të kooperativë se e kam zanë me dhetra, a more vesh, në qetërkun, po? A të është kthy gjithë kjo e mirë? Qysh? Të është kthy gjithë kjo e mirë? Çdo gjë. Më respektoj, marrin gry ka të shkoj, kush ka punu me mu. Ti vetë ku u linde? U linde në Kallaxhi. Kullaxhi. Në Kullaxhi. Pra, ti vetë u linde në Kullaxhi. Po, kam maru shkollën fillore. Sa fëmijë ka pas? Kam shkuar në punë. Po. Sa fëmijë keni qenë në familje? Kam maru shkollën 8 vjeçare me shkollë nate. Kam hik nga gjeologjia, kam shku në kurs të fabrikës. Nga kursi i fabrikës kam punu në fabrikë deri në 93-shin. Me 1 qershor 93 kam dalë në pension. More vesh. Ma shtyn, do pak kohë, deshte me ma shtyn e ma, nuk nejta. Se e pash ishin tu vjedhë dhe tu prishë tu Po, sa fëmi keni qenë në Kullaxhi? Nuk kuptova. Sa fëmi, sa fëmi keni qenë? Kemi qenë katër vëllezër dhe dy motra. Katër vëllezër dhe dy motra. Po. Një e kom pas oficer në Tiranë, mas meje ka qenë ai. Një motër si ka qenë, ajo mas meje, më një ai i treti ka qenë. Një motër ka qenë martueshë gjithë në Prosek, ka dek para dy vjetësh, meti kanceri në stomak. Vllai ekziston, ai si ka qenë oficer në Greqi, punon e jeton në Greqi, ka qenë oficer ja 17 vjetë. Edhe vllai tjetër është në Kurbin, tjetri është në Angli, katër. Motra tjetër në Tiranë. Dhe ti vetëm ti ke mbetur këtu, ë? Këtu. Kom met këtu, djalin e kom n'Durrës. Për pleqtë mirë këtu. Për pleqtë është mirë, ë? Jashtë. Ajër të pastër, një, ujë të mirë, dy, ven me gjitha të mirat, me oksigjene, me gjitha këtë, i shife që atë pastërti. Pak dimën ma, po veni shumë i mirë.